Dita me diell dhe temperatura të ngrota ka sjell zyrtarisht ditën e pranverës. 14 marsi këtij viti ka qenë tamam një ditë vere. Njohur si dita e verës, ajo solli sot në Durrës një atmosferë festive e ndier më së shumti në sheshin qendror të qytetit bregdetar. Fëmijët e talentuar të qendrës kulturore të fëmijëve dhe ata të shkollës artistike Jani Kukuzeli kanë dhënë gjatë gjithë ditës koncerte festive në sheshin Liria. Me rastin e ditës së verës, në shesh janë vendosur dekori shumë gjyrësh, ku veç qytetarëve nuk munguan të shijonin ditën dhe shumë vizitor. Jo shumë tradicionale për qytetin e Durrësit, një fest pagane, dita e verës, ka nisur të festohet masivisht. Dita e verës është një fest me origjinë të lashtë, festimet kryen në nderim të natyrës së bukur dhe bimësisë që merret në këtë datë. Kjo ditë konsiderohet si largimi i dimrit dhe ardhja e stinës së pranverës. Epiqendra e kësaj feste është në qytetin Elbasanit, por ajo festohet prej vitesh kudo në vendin tonë.